100 ditë përpara zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, që nuk dëshiron të vendos vetë vulën disa çështjeve të nxehta, u përpoq të gjente një zgjidhje tjetër. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve thirri partitë politike për konsulta mbi tri çështje me rëndësi: vota e emigrantëve, kompania që do të bëjë identifikimin elektronik të votuesve dhe qarqet ku mund të testohet votimi dhe numërimi elektronik. Një orë bisedime në KQZ nuk prodhuan asnjë pozicion të ri. Pati konsensus mbledhja? Shumë mirë shkoj. Do me thënë shumë mirë. Vazhduam. Provua kompania? Vazhdon proces. Partia Demokratike dhe opozitarët e tjerë nuk than as po as jo për votën e emigrantëve, sipas zgjidhjes teknike të dhënë nga komisioni, që parashikon që fleta e votimit të vijë përmes postës. Madje as Partia Socialiste nuk e miratoi 100%, duke dorëzuar një dokument sipas të cilit kërkonte disa korrigjime në variantin e propozuar nga KQZ-ja, secilit emigrant kanë të drejtë të votojnë në distancë. Koha po ngushtohet dhe pas pak javësh lista e zgjedhësve nuk do të ketë më mundësi të ndryshohet, gjë që paralajmëron dështimin e këtij premtimi shumë vjeçar. Në situatën kur janë të miksuar heshtje e partive, me kujdesin e KQZ-s që dështimi të mos i faturohet asaj. PS dhe PD nuk kanë gjetur në këtë mbledhje konsensus as për qarkun e dytë përveç Korçës, ku do të bëhet testimi për votimin dhe numërimin elektronik. PS i qëndron propozimit për Tiranën, ndërsa PD për Fierin. Në këtë kushte, Partia Socialiste ka ardhur me një propozim të ri, duke kërkuar që pilotimi të mos bëhe në dy qarqe, por vetëm në një zonë zgjedhore në një qark të caktuar që mund të zgjedh KQZ-ja, e në këtë mënyrë si pas partisë në pushtet, do të mund të fitohet kohë dhe po ashtu të kursehen shumë para. Një ditë më parë, Celibashi tha për ABC se ky projekt pilot nuk është i detyrueshëm për të bërë me patjetër, duke dhënë një sinjal të parë se mund të hiqet dorë prej tij. Veprimi i cili do t'i kursente 10 milion euro buxhetit të shtetit. E vetmja gjë që ura dakord nga të gjitha palët është se Smartmatic është kompania e gjithë pranuar që në 25 prill të realizojë identifikimin elektronik të votuesve në të gjithë vendin.